Nuk ka asnjë paralele mes asaj se çfarë po ndodh në Ukrainë dhe intervenimit të NATO-s në Kosovë. Në vitin 99 ka thënë ambasadorja suedeze nga Beogradi Anika Bendavit, kur intervistuesi provon të nxjerrë analogji me invazion brutale të paligjshëm rus në Ukrainë, që nga shkurti i vitit të kaluar me bombardimet e Aleancës Atlantikës së Veriut. Nuk ka pasur konflikt mes dy vendeve, por Rusia e pushtoi Ukrainën në 2014-ën. Ka pasur shumë konflikte në Jugosllavi dhe intervenimi i NATO-s ishte përpjekja si gjëja e fundit për të parandaluar spastrim etnik në Kosovë. Bombardimet e 99-ës duhet të shihen në atë kontekst. Shpresoj që përvoja traumatike nga fushata e NATO-s nuk të mund të mjegullojnë pikpamjen e popullit serb për të ardhme dhe mundësi që kanë tash, ka thënë diplomatia suedeze. Sot vazhdon procesi gjyqësor ndaj ish pjesëtarit të ushtrisë lirimtare të Kosovës Pjetër Shala në dhomat e specializuara në Hag. Deri tani në këtë proces gjyqësor të Shalës janë dëgjuar 7 dëshmitar, ndërkaq kujtojmë se zyra prokurorët e specializuar është kundërpërgjigjur në parashtesën e mbrojtjes së Pjetër Shalës, të cilët kanë kërkuar që të zvendësohet masa para burgimit me masë të arrestit shtëpiak. Pjetër Shala u arrestua me 16 mars 2021 nga autoritetet belge dhe u transferua në Hag me 15 prill të atij vitit. Në bazë të një kërkese për bashkëpunim në zbatimin e fletë arrestit dhe urdhrit për transferim lëshuar nga dhomat e specializuara të Kosovës. Politikanja britanike e Partisë Konservatore dhe kryetarja e Komitetit për Çështjet e Jashtme në dhomën e përfaqësuesve Alicia Kearns shprehu shqetësim lidhur me qasjen e padrejtë të perëndimit dhe krizave të fundit Kosovë-Serbi. Në një intervistë ajo u shpreh qartë se cila palë ka shkaktuar tensionet e vërtetura në këto javë të fundit. Shqetësimi im lidhet me ekuilibrin e mënyrës se si veçanërisht SBA dhe BE po reagojnë te tensioneve të shtuara në Kosovë. E vërteta është se nëse kthehemi ajo që ka çuar në këtë krizë është pikërisht vendimi i Serbisë për të ndërhyrë në zgjedhjet e brendshme të Kosovës, u shpreh ajo. Ministri i Mbrojtjes së Serbisë, Miloš Vučević, njëherë kryetari i Partisë Përparimtare Serbe nëpërmjet një postimi në llogarinë e tij në Instagram, ka propozuar një plan me 4 pika, të cilat sipas tij do të kontribuonin në qetësimin e situatës në pjesën veriore të Kosovës të banuar me serb etnik. Duhet të ketë bisedime për arrestime të palishme, duhet të ketë bisedime për tërheqjen e njësive speciale, duhet të ketë bisedime për themelimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe, dhe të flasim për pjesëmarrjen e serbëve në zgjedhjet lokale, tha Vučević. Për mendimin tim, këto janë 4 pikat që duhet të jenë bazë zbatimi i zgjedhjes së kësaj situate. Nëse me të vërtetë duam të lëvizim në drejtim të shtensionimit, ka thënë ndër të tjera Vučević, ndërsa ka fajsuar kryeministin e Kosovës Albin Kurti për siç ta rrezikim të sigurisë së Serbisë. Ndryshe edhe kreu ekzekutivit kosovar ka parashitur një plan që përbën një përgjithësi 5 pikave, të cilët u ka prezantuar shtetet partnere të Kuintit, Shtetet Bashkuara të Amerikës, Gjermanisë, Francës, Italisë dhe Britanisë së Madhe për uljen e tensioneve në veri dhe rikthimin në dialog. Teksa të dyja palët duhet të ndërmarin hapar për uljen e tensioneve në veri të Kosovës, Serbia në veçantin nuk duhet të tolerohet për destabilizim që po shkakton në rajon, duke përfshirë shkeljen e suverenitetit të Kosovës, kështu tha kongresmeni amerikan për Bronskin, Torres në një intervistë ekskluzive për Euronews Albania. Torres ka folur hapur në shumë raste për qëndrimin e ashpër ndaj Kosovës në mes të tensioneve të shtuara në lidhje me Serbinë fshinje. Në intervistë ai shpjegon se Kosova është lider në demokracinë rajonale dhe nuk duhet të ndëshkohet. Një ngjarje e rëndë ka ndodhur në Gjakovë mbrëmjes së dielës ku dy vëllezër kanë mbetur të vdekur pasi janë qelluar me armë zjarri. Drejtori i policisë në Gjakovë, Lumni Grejishta, ka konfirmuar ngjarjen e rëndë duke bërë të ditur se ajo ka ndodhur në fshatin Madnaj. Sipas tij, njëri nga vëllezër ka ndëruar jetë në vendin e ngjarjes, ndërsa tjetri është dërguar me urgjencë në spital por nuk ka mundur të mbijetoj plagëve. Bëhet fjalë për Blerim Islamaj, i lindur në vitin 1981 dhe Haxhi Islamaj, i lindur në vitin 1985. Familjarët thonë se motivi i ngjarjes së rëndë ka qenë hakmarrja. Autori i vrasjes së dy vëllezërve Gjergjoka u arrestua në fshatin Zllakuqan të Klinës. Lajmin e ka konfirmuar dhe Lumni Grejishte, drejtori i policisë së Kosovës në Gjakovë. Ai ka thënë se i dyshuari është gjetur i plagosur. Gjoka i fillimisht shkoi në spital në Klinë, pasi ishte në gjendje të rënë shëndetësore. Pas marrjes së ndihmës mjekësore, ai është larguar, por që më pas është arrestuar nga policia në Zllakuqan. Vrasja e rënd ka ndodhur një ditë më parë në orën 20:20 dhe sipas raportimeve të policisë, motive dyshohet të jenë për shkaqe pronësore. Kryeministri britanik Rishi Sunak ka folur për BBC dhe deklaroi se Londra po e monitoron nga afër situatën e orëve të fundit në Rusi. Sipas tij kemi të bëjmë me një situatë në zhvillim e sipër, por Britania mbetet e informuar për situatën dhe po koordinohet me aleatët në lidhje me ndikimet potencialisht destabilizuese të luftës së palishme të Rusisë në Ukrainë. Dilema më e madhe për politikën e jashtme britanike mbetet ajo se është çfarë vjen nga Putini, nëse ai eventualisht largohet nga Kremlini, çka është shumë herë të thuhet, për një vend me armë bërthamore që shkon në anarki.
Grupet e reja moshore po bien me ritme shumë të shpejta se popullsia e përgjithshme për shkak të nivelit të lartë të emigracionit, trendit të plakjes dhe rënjes së lindjeve. Këto zhvillime bashkë me kërkesën e rritjen nga bizneset përpunonjës logjikisht duhet të ulin nivelin e papunësisë të brezi, por përkundrazi papunësia ndër të rinj po merr me përmasa shqetësuese. Të dhënat zyrtare të Insta tregojnë se popullsia në grup moshën 15 deri në 29 vjeç shënoi rënje vjetore me 4.6% në janar të këtij viti, duke arritur në total në 587.888 persona, nga 23.059 që ishin në janar të vitit kaluar. Në paradoks me këto zhvillime, pamundësia në grup moshën 15 deri në 29 vjeç shënoi rritje për të tretin mujor radhazi në janar-mars të vitit 2023, ku raportuan 76.597 të rinj të papunë me një rritje vjetore 8.8%. Të dhënat zyrtare të Insta tregojnë se papunësia në grup moshën 15 deri në 29 vjeç ishte në nivelin më të lartë që nga tremujori i parë i vitit 2019, kur u raportuan 79.747 të rinj të papunë. Shkalla zyrtare e papunësisë për të rinj 15 deri në 29 vjeç ishte 22.5% në tremujorin e parë, krahasuar me tremujorin e parë të vitit 2022. Shkalla e papunësisë për të rinj është rritur me 1.8%, krahasuar me tremujorin e katërt të vitit kaluar, ku ky tregues është rritur me 1.0%. Popullata shqiptare jashtë vendit është rritur me ritme të shpejta në 3 dekadat e fundit për emigracionin të lartë. Teksa popullsia brenda vendit po tkurret me ritme të shpejta, stoku i shqiptarëve jashtë vendit ka pësuar lindje të fortë. Një studim organizatës ndërkombëtare për emigracion, pjesë e Kombeve të Bashkuara, raportoi se nga viti 2015 deri në vitin 2020, 101.000 fëmijë nga prindër shqiptar kishin lindur jashtë vendit. Foshnjët e lindura jashtë vendit ishin sa 56% e lindjeve brenda vendit dhe sa 36% e totalit të lindjeve. Numri i madh i foshnjëve të lindura nga prindër shqiptar ishte në Itali dhe Greqi, ku jetojnë pjesa më e madhe e migrantëve shqiptar. Sipas të dhënave të studimit, Italia është vendi me numrin më të lartë të emigrantëve shqiptar, me 478.000 persona në vitin 2020. Kjo shifër përfarson 45.9% të të gjithë shqiptarëve të regjistruar që jetojnë jashtë vendit. Vendi i dytë i destinacionit për shqiptarët është Greqia. Është vështirë të vlerësohet numri aktual i shqiptarëve që jetojnë në Greqi, duke qenë se nuk disponon statistika të kohëve të fundit. Autoriteti Helen i statistikave nuk publikon shifrat e popullsisë sipas vetlindjes, por vetëm i grupon ato sipas vetlindjes. Arrestimi i tre policëve nga forcat serbe brenda territorit të Kosovës bëri që qeveria të ndaloj hyrjen e kamionëve me mallra dhe targa serbe në territorin e saj. Me të marrë ky vendim, nga data 15 qershor, 10 kamionë ishin bllokuar në anët serbe të kufive, përkatësisht në vend kalimet me dardhë dhe jarinj. Pas kësaj masi, qeveria e Kosovës ka marrë një vendim të ri që lejon pjesërisht lëvizjen e mallrave nga Serbia në territorin e vendit tonë. Nga data 21 qershor, është lejuar hyrja e kamionëve me targa serbe, por me një kush: mallrat e tyre të mos kenë origjinë nga Serbia. Ky vendim është përpritur nga drejtori ekzekutiv i Odës Ekonomike Amerikane në Kosovë, Arjen Zeka, i cili ka vlerësuar se kjo mas pengon të importimin e mallrave nga shtetet e Bashkimit Evropian dhe eksportet kosovare që përdorin shërbimet e transportit të kompanive nga Novi Pazar. Gjykata në Kralev ka marrë vendim për lirimin e tre policëve të Kosovës që ishin rrëmbyrë nga forcat serbe me 14 qershor. Vendimi për lirim është marrë para pak minutash. Rifat Zeka, Beqir Sefi e Mustaf Shemi ishin arrestuar me 14 qershor. Policia derisa kishte konfirmuar arrestimin e tyre nga forcat serbe, kishte thënë se njësia policore patrulluese e kufirit ka qenë mes dy detyrave në pikë statistike nga vendi i quajtur Tresav Bare, thellësisht brenda në territorin e Republikës së Kosovës për të parandaluar shfrytëzimin e rrugëve ilegale, të cilat shfrytëzoheshin nga grupet kriminale për kalim ilegal dhe kontraband. Arrestimi i tre policëve kishte nxitur reagime të shumta në vend, ku kërkua liri menjëhershëm dhe pa kushte. Një person u gjetë mbytur mëngjesin e kësaj të hënë në Vlorë përgjatë lungomarës. Viktima e identifikuar me iniciale MH 80 vjeç, u mbyt teksa po lahej në vendin e quajtur Uji i Ftohtë. Ngjarja dyshohet se ka qenë aksidentale. Dyshime ka se i moshuari mund të ketë pasur probleme shëndetësore dhe por pasoi është mbytur në det. Momentalisht nuk ka dyshime se ai ka tentuar vetvrasjen, por për detaje më të hollësishme do të merren pyetje familjarët e tij. Nuk dihet eksaktësisht nëse në çfarë ore është shënuar ngjarja, ndërsa trupi i pajet i viktimës u dërguan në morgun e spitalit Vlorë dhe pritet që ekipi mjekoligjor të kryer ekspertizën për të kuptuar nëse i moshuar i psoi arrest kardiak apo nëse mbytja u shkaktua aksidentalisht. Policia ndërkaq po punon për zbardhjen e ngjarjes. Eksperti austriak Gunther Fechlinger në një bashkëbisedim me mediat u shpreh se Serbia synon të krijojë një luftë të re ballkanike. Krahas kësaj ai kërkoi nga Kosova që të përgatitet dhe të mbrohet sepse shteti serb tenton të shpikë ndonjë luftë. Rëmbimi dhe marrja pengë e tre policëve të Kosovës ishte një përpjekje e qartë për të krijuar një arsye për luftë, si dhe për të lëvizur ushtrinë serbe drejt lumit Ibër, por perëndimi ishte i vëmendshëm dhe nuk do ta lejojë Serbinë të provokojë një luftë të re ballkanike.
Ndërsa për sa i përket dialogut Kosovë-Serbi, eksperti austriak deklaroi se ai është i vdekur. Fellinger vlersoi se nga ana e Kosovës duhet punohet më shumë për antarësim në NATO dhe të jepet fund këtij trillimi. Ndër të tjera, eksperti austriak tha se e rrugës është që të thiren zgjedhje të reja në komunat veriore dhe konsideroi sipas tij një datë ideale. Tani për tani, tha ai, është thelbësore të thiren zgjedhjet e parakohshme në veri të Kosovës në fillim të tetorit. Më mirë do të ishte data 5 tetor dhe të përgatiten për ndryshimin e regjimit në Serbi. Fuqitë e reja në Beograd pas revolucionit blu do ta njohin Kosovën dhe do ta integrojnë Serbinë në NATO dhe Bashkimin Evropian, sepse kjo është rruga e vetme për paqe të qëndrueshme në Ballkan, përfundoi Gunter Fenglinger. Presidenti Serbis Aleksandar Vučić ka folur për forcën e sigurisë të Kosovës, duke thënë se ushtria e saj po armatoset gjithnjë më shumë nga Turqia kryesisht. Tu është i u dhënë atyre ato mjete të blinduara shumë të fuqishme. Mortaja, dron, obuza, tregoi presidenti serb teksa dhe theksoi se Serbia ka refuzuar të blejë armatim nga Turqia, pasi ata kanë furnizuar Prishtinën. Brenda 5 muajve do t'i marrim disa qindra deri në 1000 dron kamikaz nga lindja e mesme, tha presidenti serb. Megjithatë, Vučić tha se forca ushtrisë serbe nuk krahasohet me forcën e ushtrisë së Kosovës. Peshkopi Teodosie ka njoftuar se ka marrë vendim që Vidovdanin e si vjetëm të mos e mbajnë në Gazemestan, por në manastirin e Graçanicës. Kjo për arsye, tha ai, të situatës aktuale, duke pretenduar se s'ka siguri pas arrestimeve të fundit nga policia e Kosovës. Në një komunikat të publikuar nga manastiri Deçanit, thuhet gjithashtu se kanë kërkuar mbrojtje shtesë nga KFOR për mbajtjen e Vidovdanit. Ky vendim vjen pas takimit që peshkopi Teodosie pati me komandantin e KFOR-it Ristucia. Manastiri tha se kjo është hera e parë që kur përfundoi lufta, që kjo fest nuk mbahet në Gazemestan, duke pretenduar se janë mosbesues ndaj institucioneve të Kosovës, të cilat i akuzojnë se i kanë sjellë marrëdhëniet ndëretnike në Kosovë në nivelin më të ulët në 24 vitet e fundit. Për këtë takim, KFOR në një njoftim tha se peshkopi shkoi në këtë vizit për shkak të situatës në veri, teksa tha se pozicionimi i kishës serbe është që situata të zgjidhet me dialog. Lars Gunnar Wijmark, shefi i misionit EULEX në Kosovë, ka thënë se nuk mund të ketë mos ndëshkueshmëri për dhunuesit kushdo qofshin ata, duke u referuar arrestimeve të fundit të disa serbëve në Kosovë, si të dyshuar për sulme ndaj pjesëtarëve të KFOR-it, policisë Kosovës dhe punonjësve të medjave. Ai u shpreh se është zotuar që EULEX-i do t'i monitorojë të gjitha rastet e arrestimeve të fundit, ato që institucionet e Kosovës i cilësojnë si luftë kundër krimit të organizuar. Për më tepër, Wijmark ka shpërfaqur edhe gjendjen në veri të Kosovës, teksa ka thënë se aty operojnë grupe të armatosura serbe. Një zgjidhje fatgjatë mund të gjendet vetëm përmes dialogut. Kjo është parësore për Kosovën, Serbinë, Prajonin dhe për Bashkimin Evropian, ka theksuar shefi i EULEX-it. Pasi policia e Kosovës ka hapur një sasi të madhe armësh në Zveçanë, një makinë me targa të Beogradit, për të cilën autoritetet thanë se ishte në pronësi të një shoqërie aksionere publike serbe e Kurudhat e Serbisë, ministri i Brendshëm Xhelal Zveça u shpreh se u parandalua një sulm terrorist. Por ngjarja ndodhi shumë afër datës 28 qershor, festës fetare të serbëve Vidovdanit, madje komentues të shumë dhe kanë parë këtë lidhje të jetëmundshme. Avokati kosovar Besnik Berisha në një reagim hodhi disa dyshime se atë ditë serbët e veriut do shpallin pavarësinë dhe këtë do ta kumtonin në festën e Vidovdanit. Drejtori i Institutit Kipres, studiuesi Luzim Peci, thotë se me aksionin e policisë planet e presidentit serb Aleksandar Vučić mund të kenë mbësuar fiasko, por ai gjithashtu theksoi se është tensionimi në veri duhet të ndodhë sa më parë, pasi nga tensionet është Kosova ajo që humbet më së shumti, ndërsa më përshtat situata i shkohet Serbisë dhe Rusisë. Ata që duan sovranitetin e Kosovës le të mbështesin qeverinë e Kosovës për hapat e saj dhe jo t'i hedhin benzinë zjarrit të Serbisë në veri. Kosova pa veriun e saj është një trup pa zemër, një kufom që do të kundërmojë dhe për atë s'do të ketë nevojë askush më, as vetë shqiptarët. Kështu deklaroi analisti Bekim Recepi, i cili gjithashtu akuzoi partitë opozitare në Kosovë se janë të çakorduar edhe pa agjenda të qarta, si dhe përmendi kryeministrin shqiptar Edi Rama, që sipas tij prej vitesh pambarimisht është pozicionuar me qëndrime dhe interesa më afër Serbisë se sa Kosovës. Ai theksoi se Serbia nuk do t'i ndalë provokimet derisa të krijojë Republikën Serbe në veri dhe për këtë ka gjetur mjaftueshëm shqiptar që e mbështesin indirekt atë.
Shqipëria e Tiranës është bërë më e afërt me Serbinë sesa me Kosovën. Ndoshta për shqiptarët kozmopolitë të Shqipërisë, ky është një prioritet i interesave të tyre, ndërsa Kosova ka të tjera interesa, jashtë Serbisë dhe jashtë Shqipërisë, ashtu si thoshte dikur Ibrahim Rugova, as me Shqipërinë dhe as me Serbinë, por të pavarur dhe sovran. Në një editorial të tij, analisti Bekim Recepi hedh gjithashtu disa akuza të forta. Edi Rama me mini Schengenin, me ndarjen e Kosovës sipas planit të Thaçit, me Ballkanin e hapur, me draft statutin për serbët e Kosovës dhe tani së fundmi me letrën drejtuar Francës dhe Gjermanisë, tregon se sa vend ka në botë për idiotët politik. Këto tentativa të Ramës janë aventura që synojnë definitivisht kompensimin e kriminalitetit të Serbisë në Kosovë, shkruan Bekim Recepi.